Portofoli duhet të jetë gjithmonë i rregullt në mënyrë që energjia parave të jetë e favorshme. Prandaj të gjitha gjërat e panevojshme duhet t'i heqin nga portofoli dhe të lihen vende për disa të tjera që besohet se shumë fishojnë bllokun. Kartmoneda mund të jenë ndonjë valutë e huaj që ju kujtojnë një udhtim të këndshëm apo një kartmonedë që keni marrë nga një person i dashur. Mund të jetë gjithashtu para që keni kursyera dhe më pas i përdorni si një simbol për të përmirësuar financat tuaja. Është rëndësishme që kjo kartmonedë të ketë një vlerë të veçantë për ju, jo materiale, po për t'ju lidhur me diçka pozitive. Tërfili me 4 fletë. Mund të mbani një tërfil në portofolin tuaj që të zgjash sa më shumë. Vendosni në një copë letre dhe mbajeni si hajmali. Monedhat kineze të Feng Shui quhen edhe monedha Nishing dhe për të funksionuar duhet të lidhen me një grup prej 3, 6 ose 9 monedha me fije të kuqe. Përveç tërheqjes së bllokut, këto monedha konsiderohen si një anul për lamtëmirën dhe mirëqenien e përgjithshme. Shumë prej tyre varet në shtëpi, zyra, makinë dhe mund t'i mbani në portofolin tuaj.